Përshëndetje shikues të nderuar, jemi rikthyer me studion e hapur të RTK3-shit dhe sot do të bisedojmë për temën e trafikimit të njerëzve që janë njerëzore në Republikën e Kosovës, po ashtu do të flasim edhe për fushatën vetëdijsuese mujore e cila ka patur vetëdijsimin e popullatës së Kosovës për luftën kundër trafikimit të njerëzve në Kosovë. Dhe këtë temë do ta diskutoj me dy të ftuarit e mi, me zotrin Riza Muratin nga shefin e sektorit të qendror të hetimit në Policinë e Kosovës në këtë tematik dhe zonjën Saranda Keçekolli Sadiku, e cila punon në kuadër të zyrës për mbrojtje dhe ndihmë të viktimave në kuadër të zyrës së kryeprokurorit të shtetit të Kosovës. Mirë se vini në studion e hapur të RTK3-shit. Na tregoni pak, të nisim me ju zotri Riza, si është puna e trafikimit të njerëzve në Kosovë? Domethënë, kemi njerëz të trafikuar brenda Kosovës, por edhe nga vendet e tjera. Po, faleminderit. Fillimisht problematika trafikimit që njerëzore, një fenomen i cili ka prek krejt globin dhe që sot njihet si skllavëria e shekullin 21. Fatkeqësisht e ka prek edhe vendin tonë, nuk ka shpëtuar as vendi jonë, pa prek nga kjo dukuri. Dhe ne tani veç jemi përballë në luftimin e kësaj dukurie. Kosova ka një strategji, do të fillojmë nga një dokument që rrjedh nga strategjitë e tjera, por tani që është aktuale, ku bazohet në 4 shtyllat kryesore, e që është parandalimi, mbrojtja e viktimave, ndjekja penale veprës penale trafikimit që njerëzore dhe është bashkëpunimi ndërkombëtar. Ne tani mendojmë bazuar këtë dokumente dhe përgatitjen që kemi profesionale, organizimin e brendshëm shtetëror që kemi bërë. Kjo dukuri është në rënje në Kosovë, edhe pse ekziston, është mbetet prezente prapë. Po, madje e kena edhe një fushat që e kemi nisë këtë muaj, domethënë, cila ka përfunduar dje, mos hesht për me raportu. Na trego pak për kategoritë e viktimave të trafikimit që janë në Kosovë. Flasim për fushatën, ne çdo vit organizojmë një fushatë që fillon me ditën europiane kundër trafikimit që njerëzor, që është me 18 tetor, dhe zgjat një muaj ditë. Kjo organizohet nën patronatin e Ministrisë Punëve të Brendshme, që është një koordinator nacional kundër trafikimit me qenë njerëzore, dhe gjatë këtij muaji zhvillohen aktivitete të ndryshme vetëdijsuese që bën pjesa e parë e shtyllës që është parandalimi. Ne tani kategoritë që kemi të viktimave të trafikimit, po nuk lidhet me fushatën sa i përket identifikimit dhe luftimit të trafikimit me qenë njerëzore. Por vetëdijsimi, domethënë, të popullatës. Vetëdijsimit, po aktivitetet policore, po duhet të lidhen, janë çdo ditë, jo vetëm një fushatë. Fushata është më tepër që ne fokusohemi në sensibilizim të opinionit, në ngritjen e vetdijes që të raportojnë rastet më tepër dhe mos të marrin shërbimet nga viktimat e trafikimit. A keni synim këtë popullatën apo kryesisht moshat e reja që do të thotë vetëdijsimit nis nga një moshë më e njohur deri tek fazat e tjera të jetës, që ta njohin atë fenomen dhe të raportojnë kur e shohin? Them përgjithësia gjitha kategoritë, gjitha moshat, fokus të veçantë kanë zonë këtë vit me moshat e reja, ku ne si polici kemi mbajtur në 7 qendra, kemi mbajtur takime me studentë dhe nxënës shkollave të mesme, ku qëllimi kryesor ka qenë vetëdijsimi, ngritja e vetdijes të kjo kategori që mos të bind prej mashtrimeve ndryshme pastaj përfundu si viktimat e trafikimit. Të drejtohemi ka zonja Saranda, ju jeni mbrojtëse viktimeve në kuadër të zyrës për mbrojtje dhe ndihmë të viktimave. Na tregoni një fillimisht si funksionon zyra juaj dhe çfarë shërbime apo çfarë ndihme ju ofroni viktimave të trafikimit, mes tjerash. Faleminderit. Unë jam Saranda Keçekolli, ashtu që shumë prezentove, jam mbrojtëse e viktimave në zyrën për mbrojtje dhe ndihmë viktimave në prokurorinë e shtetit. Mbrojtësi i viktimave është person i autorizuar zyrtar i cili e përfaqëson viktimën, në këtë rast viktimën e trafikimit që nga organet e para të kontaktit nga policia, kur identifikohet viktima, potenciale e trafikimit, me thonë ftohet mbrojtësi i viktimave, dhe merë pjesë në intervistimin e viktimës, ku fillimisht i spjegohen të drejtat, dhe me thonë si viktime trafikimit, çka i garanton shteti, sepse viktimat e trafikimit ju shkelën të drejtat, dhe me thonë i spjegon të drejtat që i garantohen me Kushtetut të Republikës Kosovës edhe me kod penal, ku vepra penale e trafikimit është si vepër e cila sankcionohet. Zakonisht
pastaj në prokurori kur ftohen viktimat, po ashtu dhe me thonë gjitha shërbimet ligjore që i ofron mbrojtësi viktimave deri në verdiktin final, dhe me thonë në gjykat e përgadit për seancë viktiman, propozon prova, merr pyetje, po jep fjalën hyrëse sikurse prokurori. E shërbimet specifike për shembull janë mbrojtja aty në sigurimi i vendit ku qëndroj për shembull, është kjo në kuadër të mandatit juaj apo vetëm mbrojtja ligjore është tek ju? Jo, në kuadër të zyrës tonë është vetëm shërbimi ligjor, domethënë ku i ofrohen viktimës mundësi qasje ma e lehtë në sistemin e drejtësisë, ndërsa ajo pjesa e sigurimit i takon strehimore, ku në Kosovë është strehimorja për viktimat trafikimit me qenie njerëzore. Sa raste për shembull i keni brenda një viti apo si ndani, domethënë brenda 3 muaj, 4 muaj, 6 muaj apo vitit, edhe nga prevalenca e tyre nga cilat vende janë brendshme apo të viktimat trafikuara në Kosovë nga vendet e treta? Vlen të theksohet se kohëve të fundit viktimat e trafikimit apo viktimat potenciale të trafikimit janë mas shumë të viktima vendore, moshat e tyre dhe me thonë janë mjaft të reja, viktima potenciale dhe me thonë janë ma shumë adoleshenca, dhe për këtë arsye gjatë mujet për trafikim me qenie njerëzore ku shënohet me aktivitetet të ndryshme sensibilizuese, tashmë është bërë tradicionale që për çdo vit aktorët bashkëpunues në kuadër çelëve hyn policia, mbrojtësi viktima, prokurori dhe aktorë të tjerë organizojnë takime të ndryshme që shta në për shkolla ku shifet se nxënësit kanë mjaft informata për çështjen e trafikimit, sepse trafikimi, forma më e shprehur e trafikimit tash kohëve të fundit është puna e detyruar dhe trafikimi për shërbime seksuale. Me qenë se e përmendet vetëdijsimin, duhet të kthehem tek zoti Reza ta pyes, na tregoni pak më shumë për aktivitetet që i keni bërë gjatë këtij muaji shtesë. Jo thotë vazhdimisht punoni me e luftu këtë fenomen të trafikimit, por na trego pak për më detaje për aktivitetet që i keni pas gjatë një muaji të fushatës kundër trafikimit. Fokusi kryesor ka qenë ligjëratat në për institucione edukative, shkolla, po në për komuna, ku kemi pas, veç i përmena në Shqipër tyne, ne bashkëpunim me partnerët tonë që i falënderojmë këtë rast aktorët kryesorë që janë pjesë të autoritetit kombëtar të trafikimit qenie njerëzore, kemi hartu disa broshurë informative, për shembull është një prej këtyne broshurave që ne kemi bërë që ka mbështetur edhe OSBE-ja, është një prej këtyne, ku këto janë disa informacione se si mos bim tre mashtrime për qenë viktime të trafikimit dhe disa informacione tjera që janë shumë me rëndësi të ambasadave të Republikës Kosovës në vendet e tjera, ku janë shënimet numra telefonit apo email adresat e këtyne ambasadave, se si nëse dikush bjen prej ndonjë mashtrimi apo tentohet që të jetë viktime trafikimit, atëherë të referon raste dhe të kërkon ndihmë këto institucione, pastaj përmes një institucione të referohet rastin e organet kompetente. Domthonë janë 3 lloje të kartelave që ne kemi bërë, është një për shfrytëzim seksual viktimas trafikimit, çka do të thotë dhe si mbrohemi ne, cilët janë ata tregues të parë, pastaj kena për punë detyruar edhe për kërkim lëmosh dhe kemi një trafikimi kundrejt kontrabandimit që janë 3 kartela informative për qytetarët në përgjithësi. E këtu deshta edhe mu fokusu dhe me thënë të kjo broshura, unë nuk jam për të shitur që keni botuar dhe këtu flet për format e shfrytëzimit si prostitucioni, shfrytëzimi seksual për punë, martesat e detyruara, po ashtu është një tematik e cila është shprehur do të thotë këtu në vendin tonë. Tash kur i krahasojmë këto kategoritë quaj ashtu, në cilën keni punë më shumë, me cilin e shihni më shumë në terren, domethënë gjatë punës tuaj të rregullt. Forma më e shpeshtë janë disa kategori të forma shfrytëzimit që njihen bazë të ligjit dhe në bazë të dokumenteve ndërkombëtare. Forma më e shpeshtë e shfrytëzimit të viktimave të trafikimit është ajo e shfrytëzimit seksual dhe numri më i madh i viktimave të tilla janë të identifikuar. Ndërsa formë tjetër është edhe kërkim lëmosh edhe puna detyruar që janë në numër i vogël, ato janë numër pak më i vogël ngrasim me formën e shfrytëzimit seksual në këtë rast. Po nuk është përjashtuar rasti kur kemi pas një rast në këtë vit që është tentu trafikohet një vajzë moshës së re për martesë detyruar. Ky fenomeni që veç mediat e kanë pasqyruar që vajzat e Shqipërisë martohen për qytetarë serb
në Serbi apo edhe në Kosovë, po janë ato raste kur ne kemi arritur të parandalojmë atë për me aktivitetet tona operacionale. Ne kemi pos aktivitetet që bëjmë çdo herë, thash të vitin, se ne funksionojmë të vitin edhe ofrojmë shërbime të vitin. Ne në këtë muaj kemi shtu aktivitetet tona me operacione të ndryshme në kontrollimin aty në vendeve që janë më sensitive. Cilat janë ato vende? Vendet më sensitive ku gjejnë viktimat i kemi këto lokalet e natës, klubet e vallëzimit ndryshme që janë. Pastaj i kemi tash është paraqit si një dukuri e re, është edhe salonet e masazheve. Pikërisht salonet e masazheve, domethënë, si po i qaset policia këtij fenomeni? Po ne qasemi në bazë të informacione dhe treguesve indikatorëve që ato mund të jenë viktima. Qoftë nëse dikush raporton apo dikush i përcjell informacion nga qytetarët apo kushdo qoftë. Qoftë edhe me iniciativa tona për të filluar një hetim në ato ku dyshohet se mund të ketë viktima trafikimit apo ndonjë aktivitet tjetër kriminal, që këtë rast është edhe ofrimi lokale për prostitucion apo edhe mundësimi në prostitucion. Ne kemi hasë në disa raste ku kemi gjetë në këto lokale ku janë identifiku viktima trafikimit dhe fatkeqësisht kanë qenë edhe viktimat në moshën e re, domethënë në moshën 18 vjeçare, duke u shfrytzuar në këto lokale për shërbime seksuale, por kanë gjetë edhe aktivitete tjera kriminale që përmend edhe më herë, ofrimi lokal prostitucion apo mundësimin prostitucion. Do thotë edhe të gjitha këto mujnë edhe mu raportu në numrin 192 ose 0800 110 112. Ky është numri të cilin e kemi shfaqur edhe në ekran, edhe teksa na shohin shikuesit e televizionit publik Kosovës mund ta raportojnë domethënë numrin aty në atë. Pas numri domethënë është një email adresë që është direkte drejtorisë tonë, nuk e di sa mundet të më fokusu pe anës të kamerës. Antitrafikimi kosovopolice.com. Antitrafikimet kosovopolice.com. Domethënë edhe çdo informacion, çdo kusht që ka informata do të vogël, ne mund ta shpëtojmë Mund ta tregosh edhe një herë atë. Ta shohin kamerat më mirë dhe ta shohin edhe shikues tanë, domethënë është kjo pjesa, është kjo pjesa. Domethënë sa është rrit numri i raportimeve kur ja keni nisur me përdorë këto mjetet ta quaj ashtu elektronike apo rrjetet sociale, se dihet që të rinë tani informatat nuk i marrin shumë edhe nga media tradicionale që jemi mësu, për gazetat, radiot, shikojnë televizionin më shumë, por rrjedhimisht e përdorin edhe rrjetet sociale. Sa jeni aktiv, domethënë, me këto informata? Aktivitetin ton në kuadër të parandalimit të vëdësimit shtetëror e motë në dy aspekte. Në aspektin sa ka rënje të trafikimit dhe në aspektin tjetër sa edhe me të vërtetë është thirrë ose është raportuar si raste. Është ngrit vedia në raportim dhe fatbashkësisht është ngritja e vedia që kemi viktima më pak në krahasim me vitet e kaluara. Dhe efekti po konsiderojmë se janë këto operacionet tona, prezenca jonë në tërë territorin e Republikës Kosovës dhe aktivitetet tona që janë të pandalshme në identifikimin sa më të shpejt çdo viktime kudo që mund të shfrytëzohet ajo, domthonë ka ardhur deri në këtë stad që po besojmë që vlerësojmë që ka rënje, po megjithatë derisa kemi prezent ne nuk do të ndalem. Duke referuar vitit aktual, do thotë nga janari i këtij viti deri më sot, pak a shumë, sa është cila është shifra e personave të trafikuar dhe janë më shumë nga vendi apo të trafikuara nga vende të tjera? Deri më tani kemi 14 viktima të identifikuar zyrtarisht që janë identifikuar. I kemi domthonë pjesa më e madhe aty janë nga Kosova, ndërsa një numër i vogël është nga Shqipëria që kanë ardhur domethënë në këtë vit. Kem trendin e ndryshimit herë mas luftës, flasëm dhe në vitin 2008-2012 kur kemi pas numër më të madh viktima që kanë qenë nga vendet e tjera. Ndërsa tani kemi numrin e viktimave themi kështu vendore që janë të Kosovës, e që mosha e tyne më e madhe është ajo e mosha e re, e që në këtë rast është 11 me 3 mosha 9-18 janë 11 viktima, ndërsa mi 18 janë 3 viktima të identifikuar. Tani kemi domosdoshmë arsyet pse ka ndryshuar këtë trendi i formës shfrytëzimit, natyrshëm që ne merr mas luftën kur kemi dalë nga lufta, kemi dalë me mungesë të bazës ligjore të organizimit brendshëm përgjithësi, por ka pas edhe rritje të kërkesës për shkak të dislokimit shumë organizatave ndryshme që kanë qenë në Kosovë dhe kërkesa ka qenë më e madhe. Por viktimat kanë ardhur nga vendet e tjera. Tani kem pak ka ndryshuar situata për shkak edhe shumë veprime që ka marrë Kosova, qoftë në përgatitje bazës ligjore, por qoftë edhe vizat për disa vende që veç i ka aplikuar Kosova. Zonja Saranda, nga këto 14 rastet që janë raportuar si vjet, ai trajtoni ju gjithë këto domethënë merrni edhe
a veproni njëjtë si me shtetasit të Kosovës dhe si me shtetas të huaj dhe ku vendosen ata persona që jo përmendë strehimoni, po ku vendosen na trego pak zinxhirin e veprimit pas marrjes informatave nga policia? Parimisht në momentin që policia i identifikon një viktim trafikimit, normal personi i parë që e kontaktojnë është prokurori, në momentin që viktimën e marrin në shoqërojnë stacion, personi i parë që e kontaktojnë është mbrojtësi i viktimave, ku ne kemi një numër të kujdestarisë dhe kujdestarojnë 24 orë, paraqitemi në stacion, e informojna viktimën, si viktimën e huaj ashtu edhe viktimën vendore, e informojna me drejtat e tij normal, nëse viktima ka qenë e huaj, sepse në kaluarën kemi pas viktima të trafikimit, një numër të konsiderueshëm të viktimave të huaja, ju ka siguru përkthyse në mënyrë që me mujt me u zhvillu intervistimin në gjuhën e saj zyrtare, ashtu si që garanton kushtetuta. Pastaj, gjitha këto viktima i përcjellem rastin në prokurori, ku mirëm prapën pyetje, në gjykat, ku mirëm pyetje, dhe me thonë vinë edhe të akuzuarit të cilët janë trafikantët, edhe dihet që trendi që shë përmeni edhe përfaqësuesi i policisë, trendi i trafikimit vazhdimisht të ndryshon dhe kjo është një arsye më e madhe që trafikantët, dhe me thonë, dojnë me i hub gjurmë edhe vazhdimisht e ndrojnë për shembull trendin njëherë në për masazha, pastaj trendin e sjelljes viktimave të huaja, qoftë si valltara apo diçka tjetër. Krejt kjo bëhet në mënyrë që për me i hub gjurmë edhe policia mos me mujt me identifiku. Në mesin e po? Është shumë pozitive, dhe me thonë që Kosova ka fillu me i kompenzu viktimat e krimit, në kuadër cilave hynë edhe viktimat e trafikimit. Çka me kuptoj me kompenzim të viktimës së trafikimit? Po, është një rimëkëmbje për viktimën, dhe me thonë për viktimat e trafikimit ma shumë kompenzohen për vujtjen shpirtërore që e kanë sjellë, dhe me thonë trafikantët, mandej për shërbimet mjekësore, ku viktimat si rezultati kohës gjatë trafikimit, dhe me thonë kanë pas shregullime apo në shëndet, apo në gjendje emocionale. Tash mas qershorit viti 2016, kur ka hyrë ligji në fuqi, dhe me thonë gjitha gjykimet e plot fuqishme të trafikimit, viktimat janë referu, mbrojtësi viktimave ka ndihmu viktimën me plotësu aplikacionin për kompenzim të viktimave të krimit, dhe me thonë ku ekziston një fond i posaçëm nga cilat kompenzohen. Tash veç është kompenzu një viktime trafikimit me atë gjykim të plot fuqishëm, dhe po menoj që është një diçka shumë pozitive, dhe me thonë veç ka fillu me u marë parasysh reintegrimi, sepse sfidë shumë e madhe. Po, aty deshta me pyet edhe sfida më e madhe është reintegrimi, sepse fatkeqësisht mungojnë ende programe dhe është sfidë shumë e madhe, jo veç për neve, po dhe vendet tjera në rajon, edhe që me kompenzim, po besoj që veç kemi me fillu me te i kalu këtë sfidë të madhe. Kur jemi tek origjina viktimeve, përmendë se janë edhe nga Kosova për nga jashtë. Kur flasim nga jashtë të përmendë Shqipërinë, kemi edhe vende të tjera nga cilat për shembull vinë më shpesh ose trafikohen viktimat? Po kohëve të fundit numri më i madh, do të thonë është vendor tam dhe mas vendor janë Shqipërisë që është numri i vogël 2, 3 deri 4 për vit. Ndërsa në këtë vit kemi ka pas Serbisë, të Malit Zi, 1 ose 2 për vit. Në këtë vit kemi pasur Çekisë, një viktimë e trafikimit që është identifikuar në Kosovë, domethënë që është shfrytzuar në Kosovë edhe pastaj janë marrë gjitha masat për a i readresoni ato për mëndaj? Do të thënë këtë pjesë në ashtë në momentin ne kemi një procedurë standarde të veprimit për gjithë personat të trafikuar në Kosovë. Gjitha shërbimet bëhet pavarësisht origjinës viktimës, për nga vjen ajo. Mbledhet një ekip, është obligativ mbledhet një ekip që bëjmë pjesë policia, drejtoria hetues nga drejtoria e hetimit trafikimit qenie njerëzore, mbrojtësi viktima dhe kur kemi të bëjmë me tmitër edhe punëtori social, ku ai ekip vendos për tutje që ka do të bëhet të shërbimet që ka me marrë viktima. Caktohet një menaxher
i rastit, në këtë rast qoftë për mbrojtësit e viktimave apo punëtorit social, dhe bëhet një vlerësim i rrezikut në përgjithësi i situatës edhe viktimës i sa është në rrezik ajo. Dhe pastaj i ofrohet shërbime, qoftë strehimi i sigurt, ku ekziston strehimor i sigurt në Republikën e Kosovës ku strehohen viktimat trafikimit, qoftë apo në strehimor varësisht për nivelit të rrezikut në strehimoret e tjera, dhe pastaj fillohet me punë në rimë këmbjen e saj. Pjesa që dallën. Nëse kena për shembull shtetas tuaj, a riadëson ata në vendet e origjinës? Nëse kena vendeve tjera, në këtë rast me morëm vendet e rajonit, ne kemi qeveria e Kosovës ka nënshkruar protokolle të bashkëpunimit me 3 vende të rajonit, Maqedoninë, Shqipërinë dhe Malin e Zi, ku veçanërisht në rastet të trafikimit me qenë njerëzore, ku mbosën e protokolleve ne bashkëpunojmë, shkëmbejmë informacione dhe ofrojmë shërbime të viktimës. Pa u bën një vlerësim komplet tërë situatës. Dhe një vullnet i viktimës ajo nuk realitetohet, nuk kthehet në vend origjinës pa koordinu institucionet. Njëjtë edhe me secilin shtet tjetër. Në momentin ku identifikohet një viktim, kontaktohet vendi i origjinës dhe dakordohemi për mënyrën e kthimit. Të gjitha viktimave u sigurohet me vullnetin e tyre, u sigurohet kthimi i asistuar, i mbështetur. Çka ne kupton kjo kthimi i asistuar? Kthimi i asistuar është a është kjo në kuadër të punës së policisë apo të mbrojtjes së viktimave? Apo bëni bas? Është një kodë të përbashkët, po është kodë të Ministrisë të Punëve të Brendshme, që është Departamenti i Pushtëtisë dhe Azil. Ata pastaj bëjnë përmes asaj zyrës bëhet kthimi i viktimës në vendin e origjinës, ku aja zyre mbulon të gjitha shpenzimet e viktimës, të udhëtimit, derisa ajo të kthehet në vendin e saj të origjinës, pastaj institucionet atje me këtu vende ku kemi në marrëveshje, ata kanë një obligim me na kthy një informacion kthyes për reintegrimin e saj. Ndërsa me vendet që nuk kemi në marrëveshje bashkëpunimi, ne shkëmbejmë informacione tutje, po që ndodhe kundërta, do të thotë, kur nga këto vende merrni informata për viktima trafikimit nga Kosova që janë këto vende, dhe ai trajtoni njëjtë domethënë raste. Në gjitha rastet, ne kemi pas raste kur kemi marrë informacione që është një viktimë trafikimit në vend tjetër, qoftë të Bashkimit Evropian, edhe kthimi tyre secila viktimë, sepse kjo rregullohet edhe me dokumente ndërkombëtare, është raporti i Këshillit të Evropës ku e obligon vendet që të trajtojnë viktimat në bazë të një procedura që parashtrohen dhe mbrohet interesi më i mirë i viktimës. Asnjë viktimë nuk kthehet pa koordinim. Dhe ne dalim, qoftë nëse kthehet përmes aeroport Prishtinës, zakonisht ndodh kjo, ne dalim bashkë me qita aktorë që veç i përmenda më herët që janë kryesor që ne bashkëpunojmë dhe kemi bashkëpunim të ngushtë, sepse është edhe parapame me ligj të tillë, mbrojtësi i viktimave dhe punëtorët social dalin dhe presim ato dhe ofrojmë shërbime të njëjta si çdo viktime tjetër. Kjo ishte për kryesisht folëm deri tani për viktimat të cilat janë shfrytzuar për shërbime ta quaj ashtu seksuale, po si është çësia ndaj lypsarëve dhe rasteve të martesës së detyruar. Sarondas, nga ato raste që i ndihmoni ju, domethënë, sa janë të tillë që janë fëmijë për shembull, cila është prevalenca e të qenit fëmijë lypsar apo djalë apo vajzë, se nuk po paragjykoj të cilët janë të detyruar të martohen me dikë që nuk duan. Kështu të viktimat e trafikimit për kërkim lëmoshe, zakonisht domethënë është i bjen bara më e madhe policisë, sepse policia e bën identifikimin primar të viktimës. Neve në këtë çështje kemi pasi diçka shumë sfiduese dhe jemi mbledhur task force, domethënë me një sistem të njënit prej aktorëve të bashkëpunues, ku ka marrë pjesë domethënë një polic, një punëtor social, një mbrojtës i viktimave, një prokuror gjyqtar dhe kemi shiqur që është mënyra më e mundshme mënyra më e mirë e mundshme për me i trajtu, sepse shumica e viktimave për kërkim lëmoshe kanë qenë të ardhur nga Shqipëria të komunitetit rom. Dhe edhe pse janë riadësu, janë kthyer vendin e tyre, ata prap kanë ardhur, domethënë vazhdimisht është përsërit, ndërsa sa i përket te martesa për premtim të RAM. Martesat e detyruara. Po, martesat e detyruara si formë e re e trafikimit e cila ka zënë vend edhe në vendin tonë, ato viktima domethënë zakonisht ju premtohet se kanë me shku atje apo diçka, edhe në fund shfrytëzohen për shërbime tjera. Neve si mbrojtës viktimave, gjitha viktimat i trafikojmë njëjtë,
sepse gjitha viktimat, i trajtojmë njëjtë, sepse gjitha viktimat dhe me thonë e plotësojnë kushtin e veprës penale të trafikimit me qenie njerëzore. Në mënyrë direkte apo indirekte, ato janë keqpërdor, dhe me thonë janë plotësu ato elementet të cilat kodi penal i parashes si trafikim, rekrutimi, transportimi, fshehja, detyrimi me anë të kanosjes, shtrëngimit apo ushtrimit të pushtetit. Dhe me thonë, na mundohemi me e bind viktimën se për gjitha këto na kemi me ofru mbrojtje, kemi ofru paras gjithash siguri. Është shumë me rëndësi kur viktima, dhe me thonë, beson të përfatësuesi i vetë, dhe me thonë, të mbrojtësi i vetë, deri atëherë viktima heziton, dhe me thonë edhe me u deklaru, e din edhe policia, pa u kompletu grupi, pa që mbrojtësi viktima me folë me viktimën, dhe me thonë, pa u bo kjo afimiteti me viktimën edhe mbrojtjen e viktima ka njëherë edhe heziton, për shkak se në të kaluarën ka qenë e shtrëngume për mes formave tjera se të ndikimet nga trafikantët që ka përdorur. Një formë tjetër e shfrytëzimit është e viktimeve është edhe puna e detyruar. Tashti jemi në pritje të liberalizimit vizave dhe një pjesë e qytetarëve synojnë ndoshta edhe angazhimin e punë të tjera, po sa po punoni në vetëdijsimin që trinjtë dhe treja tanë apo qytetarët e Kosovës mos binë pre e premtimeve falso apo kontratave të rreshme dhe nga persona që në kërkim të punës të përfundojnë si persona trafikum ose persona të cilët bëjnë punë detyrume. Dhe me thonë, po besoj që ka edhe të huj që janë njëjtën situatë në Kosovë. Në trego pak për këtë grupë. Në kodër që asaj të vetëdijsimit, që veç në përmenëm në këtë broshur janë disa informacione që si duhet kemi kujdes dhe çfarë po besojmë na. A i ngjan në realiteti diçka që i afrohet apo nuk i ngjan në realiteti, do të kemi të kujdes në atë aspekt. Në përgjithësi, rastet të tilla janë më pak shfaqshme. Ne kemi më pak raste të tilla sepse një si kategori e shfrytëzimit të rastet trafikimit edhe puna detyrume, por që numri i vogël, domethënë i viktima identifikuesi të tilla. Një prej sfidave që ne veç e përmendëm më herët që ne po ballafaqohemi sot i kemi fëmijët lëmoshkërkues, fëmijët stat rrugë që ata po kryjnë punë, qoftë pastrimin e xhamave apo punë tjera, mbledhje kanaleve, punë të rrezikshme të cilat e dëmtojnë shëndetin e atij fëmijës. Edhe tash në këtë rast ne kemi marrë disa aksione në identifikimin e aty në fëmijëve si viktima të mëndshme të trafikimit. Kemi një problematikë ku kodi e specifikon veprën penal trafikimit dhe abuzimin me fëmijët që këtë rast janë prindërit, që ne kemi marrë shumë veprime dhe ngrit kallëzime penale edhe ndaj prindërve që i qesin fëmijët në rrugë. Ne në këtë rast i bëjmë edhe apel prindërve sepse kjo është përbërë një vepër penale, qitja fëmijës në rrugë për të kërkuar moshë apo për të kryer ndonjë punë që nuk është e përshtatshme për moshën e tij e tyre, ai rrezikon atë fëmijë, po ballafaqohet me ligjin dhe është vepër penale. Ne kemi pas javën e kaluar kishim një rast të tillë ku arrestuar nona e një fëmijë për shkak se bashkë me fëmijën kishte në rrugë dhe rrezikon të jetën e atij fëmijët. Dhe ka shku ju për veprën penale trafikimit me njerëz, por është një vepër që është keq trajtim apo braktisje për isnin 250, ku dënimet janë prej 1 deri në 5 vite për prindin, i cili e shfrytëzon atë fëmijë. Do të thonë, rrezikimi i fëmijës, nxjerrja në rrugë, puna detyruar edhe mos kujdesi, do të thonë disa vepra brenda një veprimi. Brenda një veprimi në rastet kur kemi të bëjmë me familje, me prindër, është një vepër tjetër, jo viktime e trafikimit me qenë në zonë. Në rastet të tjera kur qëndron dikush tjetër mbrapa këtyne që kemi pas edhe rastet të tilla, ne atëherë është viktime e trafikimit në formë shfrytëzimit që për kërkim lëmosh apo edhe punë të detyruar që është pastrimi detyrar apo gjëra të tjera. Ne mund ballafaqohemi me këto me liberalizim vizave, që inshallah do të ndodhë shpejti. Po ne po besojmë që veç kemi filluar me kampanja vetëdijsuese, qoftë edhe me këtë broshura, po qoftë edhe me tjera aktivitete ku ne kemi planifikuar në kodër edhe të autoritetit kombëtar kundër trafikimit që janë njerëzore, që të bëjmë fushata vetëdijsuese dhe të hartohen edhe broshurat informuese për qytetarët se çka duhet të besojnë dhe çka të jenë të kujdesshëm në rastet kur ata veç shkelet ndonjë drejtë tyne apo i afrohet diçka e rreme e që mund të përfundojnë si viktima të trafikimit. Jemi në fund të studios hapur, desha ta pyes zonjën Saranda, a keni edhe raste kur ndihmë duhet të jepni fëmijëve të mitur, do të thotë,
të cilët në rastin kur janë procesu përmes policisë të kjo nuk i kanë pas prindrit me veti. Edhe si është procedura në atë rast, në ato raste, dhe me thonë, kur janë viktimat e mitura, zakonisht është punëtori social, është kompetencë e punëtorit social, mbrojtësi viktimave që i ndërmerr, dhe me thonë, veprimet ligjore. Po du më ndërlidh tash më u kthy pak te kjo tema që bisedoj policia tash me liberalizimin e vizave. Neve si akter bashkëpunues, dhe me thonë, në bashkëpunim me ambasadën amerikane, cila vazhdimisht ka investu përmes programit Top Datit në zhvillimin e programit për gjyqtar, prokuror dhe polici, sidomos për pjesën e trafikimet, dhe me thonë mënyrat për konkurse të dyshenta të punës, zakonisht kur specifikohet mosha, duhet shikohet a përkan me kryerjen e detyrave të punës, pastaj dokumentet e fshehja e dokumenteve të identifikimit, pasaportave, cila po ashtu është dukurie cila me kodin penal, dhe me thonë, është e sankcionume si vepër penale, sepse është një formë e varësisë, dhe me thonë që nuk mund është me u shkëput për i trafikantit. Se s'ka mjete për ultimi, dhe thotë, nuk ka dokument ultimi. Mendoj që sa ma shumë duhet me e bo sensibilizim dhe vedisim, sepse ka personat të tillë të cilët kanë qenë me vite të tëra viktime trafikimit, përkatësisht unë kam pas rastin konkret, gjatë përfaqësimit viktimës trafikimit, për keqpërdorim seksual, e cila me vite është keqpërdor seksualisht nga trafikanti, mirë po, për shkak të panjohurisë, nuk e ka ditë që është viktime trafikimit, dhe me thonë, ka mendu se është qëndru në një person tjetër, dhe me thonë për ofrim të shërbimeve seksuale. Tek masi është identifiku prej policisë, kemi shku nasin mbrojtës viktimave, dhe ajo e ka kuptu, në atë moment ajo e ka kuptu, sepse ajo viktima vetë tregoj kjo theke kur ka ardhur policia, nuk e kum dit, a mu gëzu, a den qa me bo, sepse ka mendu se tasht ajo ka mu akuzu për veprën penale që e ka bo, ndërkohë që ajo nuk ka mujt me dalë prej rrjetit trafikimit. Është rasti vërtet i cili ende nuk ka përfundu me atë gjykim final tonë Kosovë. Zotri Riza, Zona Saranda, shumë faleminderit për bisedën, një herë dhe në fund të studios së hapur të RTK3-sit. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Shikues të nderuar, kaq për sot për studion e hapur të orës 12 në kanalin 8 të Televizionit Publik Kosovës. Ju ftoj që të vazhdoni të qëndroni me programin tonë. Mirëmbëjtje nga unë Gjergji.